Zyra Regulatorit të Energjisë në Kosovë vendosi të martën rritjen e çmimit të energjisë elektrike në një vendim që nxiti reagimet e ashpra të opozitës. Nga dita sotme do të zbatohen tarifat e reja për energjinë elektrike për konsumatorët shtëpiak që do të mbeten në fuqi deri në muajin mars të vitit 2023. Deri në 800 kWh nuk do të ketë rritje dhe do të përfitojnë 100% e konsumatorëve. Gjithë konsumatorët dhe ata që konsumojnë mbi 800 kW do të fatorohen me tarifat ekzistuese pa rritje. Ndërsa për diferencën mbi 800 do të fatorohen me tarifën e natës ose tarifën e ultë rreth 6 cent dhe tarifën e lartë ose tarifën e ditës që është rreth 12 cent, tha kryesuesi i bordit të drejtorëve të zyrës së regulatorit të energjisë, Ymer Fejzullahu. Në fillim të këtij viti zyra e regulatorit të energjisë propozoi 3 lloj tarifash për konsumatorët duke filluar nga 600 kW energji elektrike, por përgjatë debateve gjërat ndryshuan. Autoriteti Regulator i Energjisë në Kosovë thot se rritja çmimit është e pashmangshme për shkak të rritjes së çmimit të energjisë elektrike që importon Kosova për të mbuluar mungesat. Qeveria thot se rritja të çmimit do të ketë vetëm për sasinë e importuar dhe jo ato që prodhohet në vend, dhe se aktualisht mundësitë e Kosovës janë të vogla për të mbuluar kërkesën e madhe të konsumit. Kosova këtë dimër është detyruar të importojë deri në 40% të energjisë elektrike për shkak të mungesës së prodhimit të mjaftueshëm vendas për të mbuluar kërkesat në rritje. Sipas kryeministrit të Kosovës Albin Kurti, çmimet e importit kanë qenë deri në 7 herë më të shtrejta se sa zakonisht, dhe se në kriza energjetike, sikurse në çdo krizë tjetër, nuk ka zgjidhje ideale. Në ballafaqimin me krizën nuk mund të kërkohet një situatë sipas saj, duhet të synohet një mënyrë për të kalimin sa më të shpejtë të krizës, për sa më shumë prej jush, theksoi kryeministri Kurti.